Mira vetë u mblodhën në rrugët e Dublinit për të marrë pjesë në paradën vjetore të ditës së Shëmpatrikut të hënën. Festa kombëtare e 17 marsit kremton vdekjen e Shëmpatrikut, shenjtit mbrojtës të Irlandës. Kjo ditë ka evoluar në një festë të kulturës irlandeze, me parade që zhvillohen në qytete dhe fshatra anë mban botës. Ka parada të Shëmpatrikut në të gjithë botën, por kjo është në Dublin, aty ku ka zanafillën, tha një ukrainës i cili mori pjesë në paradën në kryeqytetin e Irlandës. Edhe New Yorku i kushton një rëndësi të veçantë paradës së Dublinit, ku marrin pjesë mira vetë. Bandat muzikore, interpretuesit dhe politikanët marshuan të gjithë në rrugët e paradës për të festuar trashëgimin irlandeze, së bashku me anëtarët e departamentit të zjarfikësve dhe policisë së New Yorkut. Vizitorët u rreshtuan në rrugët e Manhattanit për të festuar këtë ditë të veçantë irlandeze, duke tërhequr vendas dhe turistë nga e gjithë bota.